Sara Gjordeni dhe Bardi janë çifti më i komentuar që u formua në shtëpinë të famshme në Shqipëri. Fillimisht, lidhja e tyre kontestua, por me sa duket, dashuria e tyre pas ka qenë e vërtet. Pas daljes në shtëpia më e famshme, çifti lajmëroi se do të bëheshin prindër për herë të parë të një vajze. Këngëtari Bardi, gjatë një performance nëpër koncertet e tij, ka bërë një video për bashkëshorten e tij, Sara Gjordenin, ku shprehet: "Apo e bëjmë një video t'ia dërgojmë Sarës?" Me njëherë pas kësaj, të pranishmit ka nisur të bërhorasin këngët e Bardhit, ndërsa Sara është përgjigjur me një ripostim të videos dhe ka shkruar: "Po jetë, e vetme gjë që të sjellësh ti sot është koka në shtëpi." Gjithashtu, pak ditë më parë, çifti ishin me pushime në jug të Shqipërisë. Nga ana tjetër, ju rikujtojmë se Bardhi po përgatitet për një superhit që do të lançohet këto ditë.